Açuot aritia papunu. Se tha? Açuot aritia papunu. Ja, ato vetëm dëmbelat. Se papunu s'ka kur gja. Jo, po çka keni arrit në jetën tonë gjatë gjithë këtyne viteve? Jam shkolluar, kom kontribuar. Profesor, 20 vite kom bërë mësim. Ndoshta mi janë mjek, inxhinier, profesor. Ajo një arritje, jam i kënaqur me ato që kom arrit. Probleme gjatë mësimit që keni dhënë si profesor? Kur njerë. Ja, kur njerë, probleme se ne kom, pedagogu i mirë duhet me njoftë edhe metodikën edhe pedagogjin edhe atë do, ka në zonë gjithmonë pak e ma lasdrona e ma, po cëndrimin duhet me pas mirë, me i dashtë në zonës edhe kalon mirë një jetën e një edhe shumë zonës të mi që i kom gelën për shëndetin me ambëlsi. A pëse i kënë ngellë? I kom gelë. Te dinë që i kom posë për te, jo për vetën gja. Se kur që farë fitimi? Profesor, edukatorë, gjosë shtinë gjepë. Po ka dëshirë të zonësin, studenti me qenë shëmbullor i mirë, më përgatit për jetë, se jeta ka shumë sfida. Sfida me vështirë që ke kalu një të në tënde? Po fështi dhe ka zërë se më përvime, lufta ka qenë një loj, në të natën e lurë, e të mërshme, fështirë ka qenë njërë më përmba, fështirë më gjinë, këmë pas, shemë, unë e fa mirësështë këmë pas, më këmë pas, mi që shemë të pushkaturë, të vrarë, ajo e përjetime të randa, ja. Apo më qëtë mirë? Mirë i të dalë. A ka pas rastë që në zënë se të ka thonë, pëse për profesor së punë, vetëm për një notë mundëm me kalu vitë? Ja, e kom bindë, ajo nota nuk pa, me mësu nuk meritan më javë. A këni dhamë se më dhe para lufte? Para lufte, para lufte, pas lufte jëmë dhamë në 2006. Ku jetë dalë? Kom për pension. Pa, a ka dalë mësime para lufte e tash mësime që janë të dhana për shkolla? Unë për shtypja ime është dhe ma shumë është përnuar para lufte, në të kushtet mizore, me vullnet fort, se pas lufte. Pas lufte hynë jo dëlaveri, jo pasuria, njerëzit paknaqur. Që i bën njerëz kaq të paknaqur? Nuk kanë perspektivë, nuk shohin diçka zhvillim, nuk shohin të politikanë, nuk shohin të sinceritet. Gnjeshtra, se të qimës të vizohin të rrënë të nditër, atëre rinia pjekurit e të vjetrit e të rite, jënë dëshpruar. Jënë dëshpruar? Jënë dëshpruar të. Unë e kom pas menduar se partit politike pësojnë një varkatarëse. Mirë po dhe mazdi, cili vjen ma i kesë se tjetëri. Kështu që dëshpërimi është prezent. Po... Jo, për... një dëshpërë ndo njerë një të në ju që e kene kalu. Pa i... Ka që dëshpërimi ma i madhë? Dëshpërimi ma i madhë, s'për dita, s'te... Dukë më ka tratuar në i, për mendej, në i shokë, me tratuar dëshpërim që pse i besova, po përgjithsi këto dëshprimet që janë përditshme, nervozitet, që i televizorin gjo mirë shre, qka shre, lakurisi, probleme gjo. Mendon se veshja e bën jo diçka të respektueshme ndaj ekranit? Pa ve, edhe veshja e të i kaluar, si thoi një fjallë lakurisia është, hubë edhe a fërësia, dëshira e fuën për shqecim. Për para ka zhenë dëshuria me fuqishme, se pak ka pas marrë, ka pas pak. Ta e si kërë, më thonë, keshë, si shtazët. Po si lën të rinia si shtazët? Jo, rinia, së më flasë veç për rini, po ta së më flasë të emisionet. Televizat, dhe gjasharja, dhe gjenë. A më nëse këto janë të mira për shikus që janë janë të shikus? Po, ndikojnë ato, kur gjo, po ndikojnë të rinia, të shmija, që në telefonën dhe gjasharje, dhe gjashe lakurisi, të televizore. A më nëse edhe prindrit janë arsua kryesore që një fëmiju ja lojnë në një telefon? Po, ja lojnë në telefonën, po së mundit edhe mi andalë telefonën tërë. Në një pivogë, në imi më fëllë, zënë mirë të telefonën.
të madhe, ke ka kaloni smundje, se për fëmijë shumë i rrezikshëm, për rini. Se fëmija e mi s'ka bazat e s'ka pasas telefona, tash nipat po me telefona, veç për fat, po mësojnë mirë, jënë të shkëllqyshë. Dëgjon në televizione që po bojnë sharje dhe veshje jo për ekranin. Çfarë mendimi ki? Sharja në kur s'ka ekzistu televizori, për vitet e 60-50. Sharja e me madhe ka qenë hur madhe, vesh madhe, jo me shar njëri banalisht. Ta shar ku vend si rrugasht, ku vend shar, plisni e të pruar. Kjo është mos respektimi ndaj njën e tjetërët. Kjo etika, etika e njeriut. Kur etika e njeriut është zera, atë i bënë edhe shanë, edhe gjurë, edhe bënë gjithë të gjamë. A kështë ndo njerë të ndo një përsa? Kur njetime. Shamë jam e madhë me thonë, ose veshmadhë, ose hunmadhë, që nuk jam... Kur kanë thonë ty këto loj fjalishë? Për gjyshe e më shemë, kur një të pejgoje së gjyshe, së tërë gjyshe, kur së këmë një ka shonë banalisht një qka. Veqove shmarë, o buzë, masë, share që nuk jenë të ndyta. A shpun bon, po thuaj se të të mërsh me share nda një një tjetërë. Share, nuk gjenë të popërë, bilë shqiptarë, nuk e ka pas traditë share, kur. E ka vëra njeri unë, a shas e ka. A të ka shane, asë ma gjë. A me nënë që të shqiptarët ka qenë tradit? Traditat e ke pas shumë të forta, shumë. Sa, a jo në karujt, na ishim shkri që po për. Kash nuk ka tradita të thu? Tradita ka, për nuk i respektojnë. Shumica jo. Për para... Tradit ka ndryshu mas shumë të? Pa, shqo, që thonë një fjallë, koha i bjendë senë, nuk është e mirë më ndetë statik një venë, po du të mirujtë ato vlerat, vlerat e kulturës, vlerat që nuk kemë, popullë që kemë kulturë të lashtë, popullë që kemë a muzikën matë bukër në botë, kemë lëj shmëri, ato mirujtë e ja, dalja kore që shplohet trupi vajzat e fërë. Këto punë dë gjohë mas shumë të përderisajnë të dalë lakureq? Po se di pëta shumë, se unë e vetë si dë gjohë, po e vetë rralë kërë më prëvijë dhe që ashtu si të shrej, se si dë gjohë. A jek direkt për televizioni kërë i në dë gjohë edhe kërë të shfaqën në televizor këto pamë? Më të thonë si që është posë në i lajmë e lëshoj, që së lëshoj televizor kërë. Në i lajmë e ditë, më rënda ditë që ka silë kohë. Kështu se, ja, televizori për vore vetëm ledzoj, ledzoj, mërëna me shkrive. Për një e sot, sa mëndon që po ledzojnë? Shumë pak, shumë pak. Ta shpëndin, është edhe një penges, po nuk u kryu kulturë pas lufte. Së kryu kulturë e ledzimit, nuk ka investuar shëqëria, shteti. Me dhënë edhe teste edhe biblioteka e ledzirë, ja... Biblioteka ka, por rinja nuk janë të shfrydzu... Ja, rinja, rinja nuk... Nuk është fajtore rinja, se rinja nuk e studion gjëra të thelësi, a jemi si përfaqe qka shë. Në janë thelësi me ditë, qka bjena jo, qka sjellë. Po shëtë mi mësu thelësin... Po fëmijët mas pare duhet me qenë prindi, duhet me qenë nivel. Se fëmija veç kopjarë, si kur të kamera më sheftë. Nëna e baba jënë shtyllë kryesore. Kryesore që jënë të sjelëshëm, jënë kanë kulturë, kanë respekt njëni me tjetërin, edhe ata e fitojnë atë kulturë. Kër e shanë prindi, e shanë grune, e shanë ata, që ka pritë? Që ka pritë?